Më kujtohesh rëp, me rëp shpije. Kujtohet ajo, beia avion privat. S'ta harroj atë me rëp shpije, Noiz, unë jam tip që s'harroj. Unë bëj sikur harroj, po s'harroj. Rëp shpije, unë bëj si që thu ti, mo, ky ka harru rëp. S'harroj unë rëp. S'ta harroj atë që ma ke bo nonës. Beijes. Po thuj që ka qenë shakar. Do të rrafi Noizi, i kërdi karë, kush shumë ka Noizi, unë Noizin e kam shok. Që të më rrafi më Noizi, që e kam bo Noizit. Me e bo vetën të rraf, o Noizi, vetëm mu ke ngel pa rraf me rëp shpije. Kisha rraf dhe mu i herë vari karin. Që ardha unë i dru, të mirë. Po jo, të ishte rraf mu, që aty më rrimenja, gjithë pi birra, kujtou Noizi, për natë me Noizi, për shkorë, se që merret Noizi me mu. Thotë Noizi do merr me këtë rrotën e karit, më thotë. Ky gjithë këtë punë ka për ditë. Aman e burrë, Noizin e kena shok, e kena mik. Po më ka mërzit atëre që ka përmend Behijen. Behia me avion privat që ja rëp në pjellë. Më tha, ishte i kalama, para dy ditëve më tha, me rëp shpije. Ishte një 13-14 vjeç. O, Behia me avion privat, më tha. O ty taq, e shkova e kapi thashë edhe ku e ke babin? Ku e ke babin, mër të qifsha babin në gojë. Ku e ke babin? Do t'ja qiro babit tat. Po ta kapa, se ti je i vogël, më fusin në burg për rrafje kalamajsh. Po ti je i vogël thash, po po ta kesh babin këtu, thuj babit që ka thënë Kozaku, ta qifsha grun thuj. Do me thënë mamin tat. Të qifsha babin. Pidhrëpsh. Ta thuj babit të qifsha grun pjell. Se pale kasetën babi. Qi motrën pjell. Avion privat, tha, kari. Noizi, Noizi. Noizi, na ke lënë me damk. Avion, avion. O, qi ara, thash, ç'ashtu thënë? Avion privat, avion privat. Thash, qia motrën që u bërë. Ka në avion këtu. Me rëp shpirë. Kurse i kalama sot, po më shifte, isha të hëngër bukë me një restorant, dal nga ne, Fabio Dushku, Fabio, me rëp shpirë. Thash pjetë somë, se hapë me thënë një emër tjetër që e kam në inat, vari karin. Fabio Dushku, Fabio Du, thash qia, rëp, miku menja. Doja me i shku, po s'më la Denis ata, hajde rëk ne po të bënë një në një video, qia rëp, të marrë me kalamaj. Po të një qi rëp, në pjeli, thash, ka me rraf, rëp. Po që ma thret mu, unë Fabio në kam shok, po që ma thret mu, emrin gjasme kështu. Thash me vete, po isha kurioz, doja me pyet, pse Fabio? A kupton? Are, arru Gjestin, nuk shkuni më për Gjestin, kaq dy ditë e keni. Pse s'më shani më për Gjestin? Si ka mundësi? Sa popull dele jeni, a? Kaq shpejt harroni i qifsha rëp. Kaq shpejt harroni i qifsha rëp. A? Kaq shpejt harroni i qifsha motrën. Po jo, se s'kam punë dhe me Gjestin, po se dhe Gjestin hallë vetë, por gabim kam bë që e kam sha dhe Gjestin, o Gjesto. O Gjest, a ke bezdi të them njëherë më fal. Më fal o të qifsha flokët ty komentues që komentove këtu, se për ty jam tu e bë. Ty komentues kurvë që po komenton, unë i them më fal tjetrit, jo për frikë. A kupton? Po ti them falë, bur. Kam qenë tap. Rëp të motra sa kar jam. Sa ti pi 3-4 gota nuk ma kari. Hiç, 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 hiç. Jo po, sham fal me ecë apo hyq. Më fal. Më fal ervari kari. A bë fjala më fal që e rëp si me thënë A të pim kafe. Tha njerëzit, ky kërko falje. Sha sot, ky kërko falje. Po mirë, për çfarë më bë? Po kërkosh edhe falje kur je gabim. Rre mirë, thot njëri. Aman, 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 më në hakarin tjerë. Bisha, në gjoni shtuar. Me rëp shpije. Në modë se më vje dhe me qesh një herë me veten dhe më sa rrot kari jam të rritu bëzë njerë si kalama. Në gjoni këtu o dog. Rri mirë, po të them, jo king. O, bo, bo, aman, aman, aman. Mleni ta edhe këtë vit ri qifsha rëp se edhe dy muj duen. Mrapa vitit ri flasim. Mleni ta, je shumë rrotkari, thot njoni. Ty ta shi gru më në pjellë, si e ke emrin? Rrikën Gjermaniti, ajo Krisi, o ajo Krisi, ty, qin ke më të fortin fis, ty të qifsha gru në pjellë. Çoja video, më të fortit fisit. Thy më tha Kozaku të qifsha gocën në pjellë. Çoja. Dhe të vit ma i karin. Të vit vrasi mu e mos të ketë pjellë motrën prokuror me nxjerr mo. Thirre, qifsha motrën. Po mos më kap dot ti rokar, unë jam vetëm bunker. A di si jam unë? A di si e maj unë veten? Unë e ruj veten se ku po më kërkojnë 200 veta me më vra o kar. Unë rri vetëm bunker, më, ku do më kapësh? Do më vish mrena në shtëpi. Rrotkari, do vish në shtëpi sa të thysh derën që ja rëp në pill ka ardhur tan rrene ashtu. Çka ke me më bë? Çka ke me më bë? Çka ke me më bë o kar? Unë e ruj kaptinën që ja rëp në pill pa bë gjë, e ruj bythën. Imagjinoje unë si e ruj bythën kur kam bë gjë. Ma bllokoni këtë me emrin Noizi. Po. Ika vlla bllokohe këtë bur. Do ky me me marr audiencë. Noizi. Po ika bishë se s'është tu pa lek. Thuj Noizi të vit gjujnë i Luanet marri fam. Ika ne. Me emrin e Noizit i tu ardhur të provoku. Ika ne, dil jashtë. Dil jashtë. Dil jashtë me emrin e Noizit. Noizi po të jetë vje vet. S'ka nevoj Noizi me e hap ti adresën. O kos ti je, ça thot? Ti je si Putini i sigurt. O Dagu, a di sa e ruj bythën? A di sa e ruj bythën, o Dagu? Nuk e ke iden se sa e ruj bythën. A di sa më dhimbset bytha? Shumë. Shumë e ruj bythën, bablok. Si, si, do të kisha qef t'i bëja një 5 muj burg, ja qifsha rëp në pjellë. Kisha net, i kam thënë i, e kam një shok, një nga më gangot e Shqipërisë, më vdek familja, e kam vlla, e shok. I thash i ditë, o vlla, i thash, ça të bëj një gjo, i thash të vit rrinja 2-3 muj me ty, o burr. T'i them dhe njerëzve që kam qenë dhomë me filanin, A kupton? Rëp i thash atë bëj një kardhik, i thash të më kapin timoni. Jo, i thash nuk du të dënohem shumë, burr, i thash mos ja shirë. Për kokë çunit nëse si thash, një nga më gangot e Shqipërisë. I thash, nga që tu fol me të në burg, i thash, nga që e du fort, i thash si t'ja bëj të vit rri një 2-3 muaj me ty atje. O çfarë do thon tha? Or du të rri, i thash me rëp shije me, me net me ty, i thash një 2-3 muaj atje për qef. I thash atë vinë i dita nga zona jote, i thash t'ja fus një 5-6 birra, Të hap live-in e të më kapin live. Normal që do më kapi policia, se si mu më erdhë më kapën për gjëna koti, jo. I thash të hap live-in, i pim timon e të më arrestojnë, sa bëhet, edhe do i them atij prokurorit gjykatit, të më shoku më lënë burg, se du me lënë dhe pijen, më bën erë. Nuk do jap lek me dal, ose në i gjatë ashtu, do i them shoku du me net në burg. Ose du me dhënë lek me hy në burg. Dhe do i qash të thonë, or lek, vlla, du të më lesh 3 muaj, a ka mundësi të më lesh 3 muaj mrena? Ok, po te ky burg që du unë, jo te burgje tjera. Legjendje, pasha kokën e familjes nëse nuk do bëj 3 muaj burg me net me atë gangën. Ta kem kot për ta kem për për CV, por a kupton, kam bë burg, kam net në dhomë me filanin. A kupton, kam net me Mo Karderin në dhomë. Kam net me këtë gangën. A kupton, është CV vlla, CV. Ju nuk dini, ju nuk merrni vesh çfarë është CV-ja. Duhet të keni CV në jetë. A kupton, CV-ja, kush është CV-ja jote? Kam kam net para marr bukë me më të fortin. Kam net në dhomë me të. A kupton, sektori s'del jashtë, sektori, sektori jashtë, s'ka me dal. Me leje sektori kur lëvizin. Imagjinoje çfarë reputacioni unë mrena në burg, shia rep. Të torino, duhet thirr gardian, a dështuar. A dështuar, u leveshin. Aq të unë, sa të marr pak zemër, se i qi motrën pjellë pastaj, s'ma e më. Ul veshin. Shtuar, vesh shtuar. Me rëp shpije sa i keq jam. Shumë me rëp shpije, me, me qenë në burg, me qatë bishën, që them unë, e di ai për ka them unë. E di ai, se vetë, se vetë me ata e kam bërë këtë muhabet. Me qenë në dhomë me ty, se unë e di qa po ti. Me qenë në dhomë me ty, pasha kokën e familjes, drejtorin, ve veshin shtuar, shtu, shtu, shtuar, shtu veshin, veshin vetër, vet, vet, ve shtu. E vejnë, i kam pa unë që e vejnë. Po dalim pak herë. O peqinc.